Deputeti Aleancës për ardhëmërin e Kosovës, pa lejka do të balafashuat së resh me drejcin për akuzën që e ngarkonë prokuroria për keq të detyre zyrtare sa ishte kryetari Gjakovës, pasi gjukata e apelit rastin e ka këthyver në rigjukim. Lejka i akuzohet se gjatë periudës 2008-2014 në cilësin e kryetari të komunës, bashkë me ishtë drejtorin e bujqësi si Smeti Sufi dhe dy zyrtar të tjerë kanë shpërndar subvencione në kundërshtem e ligjim për menajimin e financave publike. Lekaj akuzohet se ka lëshuar vendime të cilat mbulojnë shumën prej 235.400 euro dhe vendime tjera pa bazë juridike në shumën prej mbi 600.000 euro. Gjukata apelit në vendimin e saj të cilin e ka siguruar atë -ja ka vlerësuar se gjatë gjukimit nga shkalla e parë nuk është vërtetuar ashtu si shpretendohet se me këto vendime i është shkaktuar dhe në bugjetit të komunës rrëth 70.000 euro. Gjithashtu si pas apelit nuk është vërtetuar as koha e kryerje së vej pres penale dhe se si kanë bashkvepruar të akuzuarit është i pacart nga përshkrimi gjendis faktike ku thuet se fillimisht, i akuzuar i ka lëshuar vendime që mbulojnë shumën prej 235.400 euro, pastaj, kinse paska vendime tjera pa bazë juridike që shkonë shumëa dhejrën e 631.671 euro, ndërsa dëm i shkaktuar bugjetit të komunës të Gjakoves është 69.786 euro. Për gjikaten e apelit, kjo që është mbetet plotësisht e pa vërtetuar, por në një mas edhe e pa logikshme. Si pas apelit nga provat e administruara në shqyrtim gjyqësor, të gjitha vendimet e lëshuara nga leka janë vetëm nga viti 2008 deri në 2011. Apelit gjithashtu ka kërkuar që të qartësot në bikëshyria e komisioneve. Komisionet e caktuara për mbikëshyën e punve dhe pranimin e punve të kryera Në rastin konkret për verifikimin e mallit të dhënë si subvencion, si dhe lista e personave që kanë përfituar nga subvencionet, është në në përgjëtsin e antarve të komisionit të cilët kanë përpiluar proces për planimin e punve rrëth shpëndare se fare se gëllit dhe ple. Gjdo ndërhyrje në punën e komisionit të mund të konsiderohet u shtrimi ndikimit nga e proret në antarët e komisionit por edhe nëse leohet në bikqyria e komisionit nga ana e të akuzuarve, e një gjë e tjil nuk është ndërmarë, por që se vërtetohet, duhet të vërtetohet edhe qëllimi i mos në bikqyries në të kondërtën mbetet vetëm një veprem apo mos veprem për të cilin mund të zhvillohet procedur disiplinore për mos përmbushjit e dëtyrave e jove i për penale. Gjukata e apelit ka kërkuar nga gjukata e shkallës së parë që në rigjykim të vërtetojë se kur është koha e pretenduar e kryerjes së veprës penale, të vërtetojë se cilat vendime janë lëshuar pa bazë juridike, se si kanë bashkëvepruar të akuzuarit dhe se si është shkaktuar dëmi dhe cili është dëmi që pretendohet. Prokuroria Speciale e Kosovës akt akuzën ndaj Palekaj tek ishte ngritur më 10 prill të vitit 2016, ndërsa në shkurt të këtij viti gjukata themelore e Gjakovës e dënoi me 1 vit e 6 muaj burgim me kusht. Lekaj i pyetur nga ATV-ja ka thënë se nuk dëshiron të kë komentoj vendimin e apelit dhe akt akuzën deri në vendimin përfundimtar.